Përshëndetje të gjithëve. Deshta pak mja të regu boshën time, e pora e mi e dhe burë për bjen, e pora hosa lota dhe e mroma për fundën kje boshë që rrinë dhe këtëri në vishtë. Êshtë shumë e mirë, më kam një forë pa të gjonë në këmë të mirë, i vaditi, i rrigoti, pa ponu e s'ko kërë gjithë, të forë pa të gjonë, hajde më nëshë një kru pa mirën të nga, në po, sot më vajën, të rrita. Një t'i më një t'i gjanë, edhe qëri t'i jetë, hajde edhe këtë dhe kam jenë. Qërë të të, qërë të të, qërë të të, qërë. Në i shërë, qërë të, qërë, qërë të kam, edhe i loj, i loj kështë, edhe buonë më të një. Thank you.